Sot u finalizua asfaltimi i rrugës Kristian Todorovski Karposh në Kumanov. Kjo rrugë është e rëndësishme dhe ndër rrugët më të frekuentuara të qytetit, për shkak se lidh lagjen e trimave me tregun e gjelbër të qytetit dhe me qendrën e Kumanovës. Lëvizja në këtë rrugë tani e tutje do të zhvillohet më lehtë dhe pa probleme. Para disa ditëve u asfaltua dhe rruga Nikolaj Vavtsarov dhe rikonstruimi saj po ashtu u lehtësoi qarkullimin si qytetarëve po ashtu dhe automjeteve. Në vendin e ngjarjes, ishte kryetari alternativës Dega Kumanov, i cili edhe u prononcua për televizionin News. Realisht, sfidat kanë qenë shumë të mëdha, duke i pasur se në vitet e kaluara, në 20 vitet e kaluara, asgjë nuk ka shpunuar tek pjesa e shqiptarëve. Kemi arrit që në programën tonë të fusim pjesë ku banojnë shqiptarët, realisht rruku janë ku gravitojnë shqiptarët. Sfida më e vështirë ishte kur në programën tonë filluam të përzgjedhim apo të shohim problematikat e shqiptarëve dhe të fusmi në atë program. Falënderimi veçantë shkon për komisionin që e kemi brenda Degës, komisionin për urbanizëm, i cili ka bën një punë të jashtëzakonshme, ku prej aty kemi targetuar rrugë të cilat janë me nevojë të veçantë për nevojën e qytetarëve të cilët duhet të realizohen këtë vitin 2024. Fatbardhësisht që kemi arritë në përmes këshiltarit tonë të fusim në programën e përbashkët komunale dhe ja që rezultati po shihet, vetëm se realizimi është në vazhdim. Absolutisht jo, ne kemi marrë votën dhe besimin e qytetarëve dhe këtë votë dhe besim që na i kanë dhënë, ne duhet t'u akthejmë të mirë duke jetësuar projektet që vetëm se po shihen se jemi në fund dhe në realizim e sipër. Pa dyshim se projekte qira do të vazhdojnë. E mira e kësaj është se ne nuk e kemi plan të ndalemi. Në vitin e kaluar kemi pas mbi 35 projekte, të cilat janë posaçërisht në pjesën e shqiptarëve. Në këtë vit pritet të më shumë të fokusohemi në asfaltim dhe në pjesë të cilat janë lënë mazdore. Mund të ceki disa rrugë të cilat së shpejti do të kryhen dhe ato mund të them lirshëm se është njëra prej tyre është Rushi Çakir dhe Kirofetoki, janë edhe disa rrugë tjera të cilat në numër janë me 10.